Thethi i fshatit në zemër të Alpeve Shqiptare mund të vizitohet edhe në dimër. Tashmë nuk është e nevojshme që të pritet fundi i pranverës për të shkrirë bora, pasi rruga është tërësisht e hapur. Paulini, zotruesi një prej bujtinave në Theth, thotë që ka një trend në rritje të vizitorve. Hapja e rrugës ka ndikuar që turizmi të jetë funksional 365 ditë të vitit. Mas pandemisë, mas asaj që ishte, 2022-shi ka fillu me kam të marë. Besoj, pra, ne shojmë bazë të rezervimeve që kena. Një nërë ato, në animën shumë edhe rruga që u majtë e hapur këtë vit, pra që të përgaditën anë kohë për sezonin e 2022-shit. Njëtën kohë që ashtu kapaciteti i akomodimit, për poshtonë edhe turistat e kam e pas, kam e ka një sezon i marë. Astrid Villi, për 20 vitesh është guid turistike. Shumë rëndësishme për të, është fakti që kërkesa për këtë zonë është gjithnjë e në rritje, jo vetëm nga turistët vendas, por edhe ata të huaj. Për fat mirë, trendi i kërkesave është vetëm rritje. Për fat dy herë prap më të mirë, nuk kena vetëm një lloj pasaporte sikur para 10 vjetësh që ishte një kërkesë kryesisht nga vendet e Evropës Lindore, Çek, Polak, pak a shumë Gjermani, po tash këtë trend është bërë më është komplet internacional. Momentalisht, ka kërkes. Pra i ashtetit, po si që thashe dhe herë, i këna shtizit bajegit shtira, bajegit rrezikshme. Drejtuesi i zonave të mbrojtura thotë se shumë e rëndësishme që turizmi të mos jetë vetëm sezonal. Pozitiv është fluksi i turistëve, por sërish mbeturinat janë një problematik që të vret syt në pejsazhin e mrekullueshëm të Thethit. Një ndër problematikat kryesore që kanë për pjesën e Thethit, sigurisht që ngelin mbetjet, tani ma ato për pjesën e për periudhën e dimrit nuk janë bashkuar nga bashkia, mund të themi, as në qendër të Thethit, ku është një problematikë që panoret disa herë janë ankuar në të gjitha institucionet për të gjetur një rrugë zgjidhje për këto mbeturina, por jo vetëm, se nuk është puna vetëm tek qendra banuar, po mbetjet kemi edhe në shtigjet që janë për të syri Kaltër, Kanjoni, Ujvara, rruga Thet Valbonte, cilat janë realisht të pak se sushme në mbledhjen e mbeturinave.